Shitet super magazinë industriale në Elbasan. Objekti ndodhet përballë varrezave të qytetit, pranë rrugës së re Nezir Muzhaqi, në një zonë me zhvillim të lartë industrial dhe potencial të madh investimi. Magazina është ndërtim dykatësh me sipërfaqe totale 1400 metra katror ose 700 metra katror për çdo kat. Disponon dy porta industriale, hapësira të bollshme për hyrjen dhe manovrimin e kamionëve, si dhe mundësi për instalimin e një ashensori industrial. Prona është e përshtatshme për magazinim, logjistik, prodhim dhe aktivitete të ndryshme biznesi. Çatia disponon sipërfaqe të konsiderueshme për instalimin e paneleve diellore, duke krijuar mundësi për uljen e kostove energjetike dhe rritjen e eficiencës së aktivitetit. Një avantazh i rëndësishëm është se soleta e katit të parë është projektuar për të përballuar ngarkesa të mëdha, deri në 350 ton, duke e bërë objektin të përshtatshëm edhe për aktivitete industriale me pajisje dhe mallra me peshë të konsiderueshme. Shitet me çmimin okazion vetëm 297 euro për metër katror. Mos e humbisni këtë mundësi investimi në një nga pronat industriale me raportin më të mirë çmim vlerë në tregun e Elbasanit.